Të nderuar shikues, ishte ky edicioni informativ i orës 15:00. U rikthyem në pjesën e personalitetit të ditës edhe temën për ditën e sotme. Në fakt, do të flasim sot mbi një temë që është shumë aktuale dhe që është përfolur shumë bas edhe në media të tjera, e që ka të bëjë konkretisht me aktualitetin e Turqisë dhe njëkohësisht edhe të Sirisë, që ka të bëjë me tërmetin që kaploi disa qytete të Turqisë para disa ditëve. Njëkohësisht për të marrë informacione se si është gjendja tani dhe për të kuptuar mbase deri diku edhe gjendjen e shqiptarëve të cilët jetojnë në Turqi edhe për të kuptuar shifrat e fundit dhe ndihmat se sa ju jepen këtyre qytetarëve të cilët kanë përjetuar dhe po vazhdojnë të përjetojnë një tmerr të tillë siç është tërmeti, ne do të ndërlidhemi drejt për së drejti sot me qytetin Ankara, se konkretisht me gazetaren Nada Dosti, të cilën kemi pasur nderin që ta kemi edhe në studion ton për të trajtuar tema të cilat janë shumë me rëndësi. Në linjë të drejtë për drejtë, pra duhet ta kemi gazetaren nga Turqia, Nada Dosti. Përshëndetje, Nada. Përshëndetje, Ariana. Fillimisht, faleminderit shumë që edhe në këtë gjendje të jashtëzakonshme të themi, ndatë kohë për të kontribuar kështu për të dhënë informacione edhe për qytetarët tanë, përsa i përket asaj se si po zhvillohen ngjarjet e fundit në Turqi. Realisht, si jeni dhe cilët janë të rejat e fundit që kanë bëjnë me tërmetin në Turqi? Ne jemi mirë, ne jemi faktikisht shumë kilometra largë vendit ku ka ndodhur tërmetet. Vetëm tërmetin e dytë e kemi ndjerë pak. Mi po kemi qëndruar në shtëpi sepse ishin dritje shumë të leta. Para pak orësh, vetë presidenti i Republikës së Turqisë, Recep Tayyip Erdoğan, ka mbërritur në Kahramanmaraş, që është dhe qyteti ku ka ndodhur, pra epiqendra ku ndodhen dy tërmetet e fuqishme. Ai deklaroi se deri më tani numri i personave që kanë humbur jetën ka shkuar fatkeqësisht në 8574 dhe numri të plagosurve deri në 29133. Dërsa numri i dëtesave të shembro ka rritur mbi prafërsisht 6400 ca. Deri më tani mbi 8000 qytetarë të shpëtuar nga rënojat. Dy tërmetet e djeshme shkaktuan kanë prekur drejt për drejt le të themi 13.500 banor. Dhe gjithashtu, ai vetë presidenti shpalli dje ditësie, pra datën 6 shkurt, ku ndodhi tërmeti, dhe një javë zi që do të zgjas 7 ditë rresht, çka nuk kupton se flamuri do të ngjitet në gjysmën shtis, dhe do ndërpriten të gjitha aktivitetet kulturore, artistike dhe sportive. Shkollat gjithashtu janë të mbyllura deri më datë 13 shkurt. Ndërsa sa i përket zonave qyteteve të Sirisë, numri të vdekurve ka shkuar në 2530, ndërsa të lënduarit në 4645. Po, gjithashtu ka edhe lajme të mira. Pas shumë orësh, prafërsisht pas 51 orësh, është shpëtuar një nën me dy fëmijë në qytetin Gaziantep. Një bebë 5 vjeçar i quajtur Ali edhe ai pas 54 orësh ka rritur të nxjerrët nga rënojat, një tjetër 5 vjeçare i quajtur Jamur dhe një 5 vjeçar tjetër i quajtur Serap dhe këto pas 56 orësh kanë arritur të shpëtojnë, për gjithashtu edhe një 6 vjeçar ky në qytetin Hatay është nxjerrë nga rënojat. Dhe një lajm interesant që po lexohet në momentet e fundit, që më përshtytet dhe do të ndajem me ju, është lajm një xhamie në Kërëkale, i cili bashkë me të dy bijat e tij, arsimtare, kishë mbledhur para për të shkuar në umre, në fund këti muaj, pra përsisht gati me parët, do të thonë në euro i bje, pak a shumë 4500 euro, dhe këto i kanë dhuruar për të prekurit nga tërmeti. Do më thënë, realisht, si është situata për momentin në disa nga qytetet të cilët dhe u kapluan nga tërmeti? Jam prafërsisht pak a shumë, po, janë 11 qytete dhe në këto qytete ka 251.000 qytetarë që janë akomoduar në hotele falas, në qendra sportive, në qendra kulturore, në stadiume e tjerë.
Dy kompanit kryesore të aviacionit, Pegasus dhe Türk Hava Yolları, pra ndryshe Türkiye Airline, kanë vënë në dispozicion fluturime falas, jo vetëm për të evakuar popullatën që ndodhet në këtë zonë për drejt qyteteve të tjera të Turqisë, por edhe nga qytetet e tjera të Turqisë, si për shembull Istanbul dhe Ankara, për të dërguar vullnetar në zonat e prekura për të dhuruar mbështetje. Qeveria ndërkohë ka ngarkuar agjensitë e saj të urgjencës dhe të ndihmës, duke përfshirë presidencën e menaxhimit të fatkesive dhe emergjencës së Turqisë, që ndryshe njihet si afat, për të trajtuar pasojat të vdekjes përse të tërmetit. Ndërsa vetë zënës presidenti turk Fuat Oktay tha se mbi 8.000 njerëz janë shpëtuar nga rënojat, kërkimet vazhdojnë ende, dhe pse shpresat po fillojnë të humbasin, ndërsa 11.000 dhe 22 ekipe kërkimi dhe shpëtimi po punojnë në teren. A ishte gjithashtu se 338.000 të prekur nga tërmeti janë strehuar në konvikte, universitete dhe strehimore. Gjithashtu forcet armatosura turke kanë ankuruar një anije ushtarake që përfshin një spital të mobilizuar pranë për portit më të afërt që është qyteti bregdetar i Iskenderunit, që është domethënë edhe në zonën më të afërt në të zonave të prekura. Përveç tërmetit kryesor që ishte 7.8 ballk, ka pasur dhe pas tërmetet të tjera, mbase më të vogla, por që të dytin realisht e keni dëgjuar edhe ju në për qytetet tjera të Turqisë. Po megjithatë, meqense flasim për shifra dhe për gjendjen e qytetarëve realisht, a ka informacione për qytetarët shqiptarë në këto pjesë? Si fillim dua të theksoj që në këto zonat, në zonat e prekura, pra përkatësisht në qytetet Kahraman, Marash, Mardin, Malatia etj., nuk ka shqiptar. Përveç në zonën Adana, në qytetin Adana, ku ekziston një komunitet i vogël shqiptar, të ardhur prafërsisht para 100 vjetëve, nga Kosova ose nga Maqedonia e Veriut. Mirë po, nga këto nuk ka njoftime se ka, domethënë, jetë të humbura apo të lënduar. Gjithashtu po dëgjoj deklaratën e kryetarit të Unionit të Shqiptarëve dje në disa media të Shqipërisë, i cili u shpres se gjendet faktikisht një familje për 4 antarësh në Adana, mirë po nuk janë të prekur nga kjo tragjedi. Gjithashtu, si pas deklaratës së ambasadorit të Shqipëris, të Republikës së Shqipëris, këtu në Ankara, a i njoftoj se nga Ministria Brëndshme, për gjithashtu edhe nga të tjera burime, a i deklaroj se nuk ka asnjë sinjalizimi nga shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës apo të Maqedonisë që mund gjenden në këtë zonë apo janë prekur nga kjo tragjedi. Gjithashtu kam pasur dhe komunikime jo zyrtare me miq që punon në ambasadën përkatëse dhe ato gjithashtu më kanë konfirmuar se nuk ka asnjë lloj sinjalizimi nga domethënë lidhje me shqiptarët. Sa i përket në shtetasve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Ministria e Punëve të Jashtme të Maqedonisë së Veriut njoftoi se nën shtetas të vendit ishin në zonën ku ndodhi tërmeti, cilët tashmë janë të sigurt, janë jashtë rrezikut. Bëhet fjalë për 8 zonës të shkollave të mesme dhe mësuesit e tyre, të cilët ndodheshin në Turqi përmes programit Erasmus Plus. Ministria theksoi se njëri nga fëmijët, i cili ka psuar një frakturë, i është nënshtruar trajtimit fillestar dhe më pas është dërguar, domethënë, për të kthyer në shtëpi. Nuk dihet nacionaliteti këtyre nëntë shtetasve, dihet që janë nga Maqedonia e Veriut, por nuk dihet se a janë shqiptar po nacionalitete tjera. Në fakt, dhe ju vetë na ta jeni dhe vullnetare për të ndihmuar në këto raste, por dhe në raste të edhe të mëhershme këtë e keni demonstruar, por në fakt tani për tani si është çështja e ndihmave që ju ofrohen këtyre qytetarëve? Realisht ka shumë ndihmë nga shtete të tjera realisht në jashtë Turqisë. Kan ardhur deri më tani ndihma nga 63 vende të ndryshme të botës. Ushtria turke ka krijuar një korridor ajror për fluturimet e huaja
që vinë nga jashtë, më thënë, dhe kanë daluar ato udhëtimet vendase, përveç atyre udhëtimeve që përmenda më përpara që për të evakuar popullatën. Tjetër, vendi pare cili ka ardhur pa ftesë zyrtare, pasi më njoftimi, ka qenë Azerbajxhani. Gjithashtu, një lajm më bukur është se Katari dhe më konkretisht Liga Qatar Stars njoftoi se të ardhurat e biletave të ndeshjeve të gjysmë finales, që do të zhvillohet nesër në kuadrin të Kupës së Katar, do të dërgohen në Turqi dhe Siri për të ndihmuar të prekurit nga tërmeti. Gjithashtu kanë ardhur ndihma edhe nga 11 vende të BE-s, përfshirë Anglinë, si dhe nga Troetona. Me sa di do më thënë e para që ka dërguar ndihma në solidarizim me Turqin, ka qenë Shqipëria, ka dërguar një ekip prej 53 vetash, personel mjekësor, specialist kërkim shpëtimit, si dhe 7 mjete për kërkim shpëtimit, për të lehtësuar sa të pak të më thënë pasojat e kësaj tragjedie. Gjithashtu Presidenti i Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, dhe Qeveria Kosovës kanë autorizuar dërgimin e forcës sigurisë së Kosovës, FSK, për ndihmë në lidhje me pasojat e tërmetit. Gjithashtu edhe nga Republika e Maqedonisë së Veriut, Qeveria e Maqedonisë së Veriut, pas ditën e pardjeshme, kam bajtu një seancë qeveritare të jashtëzakonshme me qëllim që të flitet për ndihmën e emergjencës. Si pas një oftimit vetë ministrisë të qeverisë, në seancën janë miratuar disa pika për të ndërmarë dhe ndërto ishte shuma prej 6 milion denarësh. Dërgimi i forcave dhe ekipeve për mbrojtje dhe shpëtim, si dhe ndihmë të posaçme në personel dhe pajisje. Gjithashtu dhe kryqi kuq i Republikës së Maqedonisë së Veriut është përfshirë në aksion për ofrimin e ndihmës për viktima, duke dërguar ekipe dhe lloje të tjera të ndihmave humanitare të përshtatshme për fatkeqësi të tilla. Gjithashtu sa i përket burimeve njerëzore, në Turqi janë dërguar një personel për 40 personave, nga 40 personash nga Drejtoria për Mbrojtjen dhe Shpëtim, për të skanuar pasojat e tërmetit letim, së bashku me 6 automjete për transportin e pajisjeve dhe njerëzve, si dhe 2 automjete zjarë fikse. Janë dërguar 10.000 batanie, 200 barela mjekësore, si dhe 24 pjestar të Ministrisë së Mbrojtjes Maqedonisë së Veriut, që do dërgohen për pastërimin e pasojave të tërmetit së bashku me 200 kontrollit të trajnuar. Në të shumtën e rasteve në fakt, po shohim shumë fotografi dhe video në basi në të gjitha rjetet sociale të ngjarjeve të fundit të tërmetit në Turqi. Par nga aspekti gazetaresk, sepse dhe ju vetë i takoni botës e medjave, në basi duhet të pak kujdes nga ana le të themi portaleve apo mediumeve që ka shumë fotografi që ndikon shumë në psikologjinë e individëve. Pastaj duhet të bëhet pak a shumë një reduktim, le të themi, i këtyre fotografive. Atëherë, në lidhje me këtë unë kisha dy këshilla, edhe si specialiste e politikave të rrjeteve sociale, për gjithë ata që lundrojnë në internet dhe në rrjetet sociale, ju lutem mos shpërndani imazhe të ndjeshme që nuk mund të përballohen nga njerëz me zemër të dobët, le të themi. Mendoni edhe për shëndetin mendor tuaj personal, por edhe të personave të tjerë, dhe ndoshta nuk do të ishte zgjidhje të mos shpërndahen, por të paktën të shpërndahen të censuruara. Sidomos domethënë imazhet e fëmijëve apo imazhet që janë të ndjeshme, që janë të papërballueshme. Tjetër, ju lutem mos vini prej e disinformatave dhe lajmeve të rreshme. Ka plot, përqarkohen plot lajme dashakeqe që duan të dëmtojnë imazhin e shtetit të Turqisë apo lajme të rreme që kanë të bëjnë me parashikime të ashme, dhe si që ne gjithë e dim, do më thënë, nuk është i mundur një parashikimi të, sepse tërmetet nuk parashikohen, por në vend kësaj mund shpëndani gjërat të dobishme, mund bëni lutje për popullin turk dhe gjithë popullit e tjerë të prekur nga tërmetin.
Nada, me qenë se koha juaj është e limituar për shkak të aktiviteteve që keni humanitare në lidhje me grumbullimin e ndihmave mbase për ata të cilët janë më tepër në nevojë, ne nuk do të marrim më shumë kohë. Falenderojmë shumë për gjitha këto informacione. Lusim Zotin që të gjithë të vdekurit nga ky tërmet të mëshirojë, të gradojnë në gradën e dëshmorëve dhe njëkohësisht të gjithë atyre të cilët kanë mbjetuar, janë të lënduar shërim sa më të shpejt. Uroj që gjithë kjo të kalojë sa më shpejt edhe të mos përsëriten asnjëherë më. Falenderoj dhe një shumë për gjithë këtë kontribut për ditën e sotme. Amin, faleminderit edhe juve, punë të mbarë. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim. Të nderuar shikues, ishte pra dhe kjo pjesa me personalitetin e ditës për sot. Kemi folur konkretisht mbi aktualitetin e fundit që ndërlidhet me tërmetin në Turqi. Njëkohësisht kemi kuptuar dhe shifrat e fundit të viktimave realisht dhe të mbijetuarve. Njëkohësisht edhe mënyrat për të ndihmuar në forma vullnetare përmes mënyrave të ndryshme siç bëjnë shoqatat dhe fondacionet e ndryshme edhe këtu tek ne për të dërguar ndihmat për qytetarët e Turqisë, të cilët më së tepërmi kanë nevojë. Ne këtu do të bëjmë një shkëputje, rikthehemi pas pak në pjesën tjetër të emisionit.